أشهد أن محمد رسول الله. Falenderojmë të madhin Zot me falënderimet më të sinqerta siç meriton ai të falenderohet. O Zoti ynë, ty të lutemi na falë dhe na mëshiro ti e më i madhi falës. O Zoti ynë, ti që je dëgjuesi dhe shikuesi pranuat i lutjeve dhe i pendimit, ty të kërkojmë falje, o Zot, nëse ti nuk na falë, jemi të humbur dhe jemi të shkatruar në këtë jetë dhe në jetën tënde dhe në jetën tjetër. O Zoti ynë, ty të lutemi, o Allah, na udhëzo për në rrugën e drejtë dhe për tek e mira gjithmonë. Në dorën tënde është udhëzimi dhe orientimi. Nuk ka Zot tjetër që me drejt meritoj adhurimin përveç Teje. Ti je Zoti i qejve dhe i tokës, i vetmi në krijimin tënd, i vetmi në veprat e tua, i vetmi në emrat dhe cilësit e tua, i vetmi dhe në adhurim. La ilahe illallah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Dëshmojmë se i dashuri zemrave tona Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahut xhella xhelalu, e dërgoi Zoti mëshirë për mbar njerëzin. O Zoti ynë, ty të lutemi, o Allah, dërgoi atij salavatet dhe selamet si më i miri njerëz, si më i madhi prej të gjithë profetëve, atij familjes tij, shokëve tij, dhe o Zot, falje dhe mëshiroj të gjithë besimtarët dhe besimtarët që hecin rrugën e tyre deri në ditën e fundit, sa të ketë jetë mbi sipërfaqen e tokës. Të nderuar besimtar dhe besimtare, një nga mirësitë më të mëdha që na ka fali madhi Zot përveç tjerave që nuk numërohen, la tu'addu wa la tuhsa, të tjerat që kur nuk numërohen dhe kufizohen absolutisht, mirësia më e madhe është mirësia e të qenurit besimtar, pra me njoft Allahun xhelle shanuhu, me adhuru Allahun xhelle xhelaluhu, me adhuru të madhin Zot vetëm. Sa e sa njerëz të cilët mendojnë se janë me të vërtetën dhe me drejtën nga ana tjetër, adhurojnë tjetër kënd përveç Zotit të vërtet, Allahu xhelle shanuhu, krijuesit gjithçkaje. Unë, njerëzit dhe xhinët jemi në një çështje shumë të madhe, thot i madhi Zot në hadithin kutsi siç e transmeton Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. I krijoi dhe ata adhurojnë dikë tjetër përveç meje, i furnizoi me të mira dhe i jap prej begative dhe ato falenderojnë dikë tjetër përveç meje. Nuk është e drejtë, madje në Kur'anin famlar do të dëgjesh se nëse ka mëkate dhe ato falen, i vetmi mëkat i cili nuk falet është që ta adhurosh dikë tjetër përveç Allahut, ose bashkë me Allahun, ose të mohosh Zotin, Allahun na ruajt. Dhe në momentin që e ndjen veten musliman dhe besimtar, atëherë këtë mirësi që të ka fali madhi Zot, falenderoje Zotin për të. Asgjë nuk është merite vetvetes tënde, se ka plot të tjerë që janë më të zgjuar se ty dhe nuk kanë fare haberin dhe lidhjen me besimin. Ka tjerë të cilët janë më të pasur se ty dhe kur vje puna nuk janë besimtar. Ka tjerë të cilët janë me pozit më lartë se ty dhe kur vje puna nuk e njofin të madhin Zot Allahun xhelle xhelalu dhe nuk i dorëzohen ati me shpirt e me zemër. Prandaj o Zot, ty të qofshim fal për çdo mirësi dhe prej tyre pra të parën fare mirësin e besimit dhe të islamit. Ja Rabbel Alamin, o Zot i botrave, o Allah. Në momentin që njeriu ka një mirësi të madhe, është e mirë që njeriu ta ndajë dhe me tjerët atë mirësi. Prandaj do të gjigjesh se në fenë islame, Islami nuk thot bëhu musliman për veten tënde dhe jetoj i tillë dhe mos shaj kokën për tjerët. Islami thot që në momentin që të udhëzon Allahu xheleshanu, të kesh mundësi që të ftosh për në fenë e Zotit, nëse e kupton se kjo është e vërteta më e madhe, nëse kupton se kjo fjala la ilahe illallah është fjala më e drejtë dhe dëshmia më me pesh në të gjithë universin, sa që të gjithë bota dhe universi po të vendosen në një krat peshorës dhe fjala la ilahe illallah në kraun tjetër të peshorës do peshonte më tepër fjala la ilahe illallah siç transmetohet në thënjet profetike, në hadithet e profetit ton dashur, paqja e Zotit qof me të. Atëherë vllai, mos e mbaj vetëm për vete këtë mirësi, sepse mirësia e Allahut xheleshanu është për të gjithë, është e madhe. Bëu shkak dhe bëu sebeb që edhe dikush tjetër të orientohet, edhe dikush tjetër ta njohë Allahun xheleshanu. Nëse ti beson se kjo jetë nuk ka kuptim pa la ilahe illallah, pa besimin Zot,
atëherë vllai im, si mundesh ti të jetosh me dikë pran, pra dhe mos i tregosh qoftë edhe pak nga kjo fe e madhe, gradualisht, avash avash, nga pak e nga pak, se mbase Allahu Xheleshanu e orienton dhe atë dhe ja ndriçon edhe atij shpirtin e zemrën. Profeti alayhi salatu wassalam thot: "La an yahdi Allahu bika rajulan wahida khairun laka min humin an takuna laka min humurin ni'am." Thot, o Ali, dije, se nëse do të udhëzojë Allahu Xheleshanuhu prej teje, do bëhesh sebeb që të udhëzohet një individ, një person. Kjo është më e mirë për ty se sa shumë e shumë pasuri, se sa e gjithë bota e çfarë kanë të. Kjo është më e mirë për ty se sa e gjithë bota e çfarë kanë të. Një ditë, Sulejmani alayhi salam, profeti i Zotit, kalonte me ushtritë e tij. Wa hushira li Sulejmana junuduhu min al-insi wal-jin. Dhe për Sulejmanin, një ditë, si thot Allahu Xhelle Xhelaluhu, u mblodhën dhe u paraqitën ushtritë e tij që nuk kishin fund prej njerëzve, prej xhinëve, prej kafshëve dhe shpezëve, të gjithë ushtritë pafund. Dhe një bujk tregohet, shikon ushtrinë që s'kishte fillim dhe mbarim dhe thot: "O Zot, thot, sa e madhe që në ka bërë ushtria e Sulejmanit alayhi salam. Sa e madhe dhe sa madhështore që në ka bërë ushtria e Sulejmanit alayhi salam." Ndërsa profeti Allahut Sulejman, që e dëgjon këtë fjali, thot: "O vllai im, një herë po ta thush subhanallah, i lartësuar dhe patmeta është Allahu Xheleshanuhu. Vetëm një fjalë pra si kjo ta përmendësh një herë Zotin, është më e mirë për ty dhe më e madhe se sa e gjithë ushtria e Sulejmanit dhe të gjithë pasuritë e tij, sepse të gjitha këto do të hikin, do të zhduken, ndërsa fjala subhanallah do të të ngelet në përjetësi tek Allahu Xheleshanuhu. Prandaj vllai im, pasuria më e madhe që mund t'i falësh dikujt dhe dhurata më e bukur që mund t'i bëj dikujt njeriu pra është që ti mësosh diçka nga besimi. Ti mësosh fëmijëve tuaj, ti mësosh bashkëshortit ose bashkëshortes tënde, ti mësosh nonës ose babut tënd, ti mësosh vllajt apo motrës dhe ti therrasësh për tek Allahu Xheleshanuhu. Profeti alayhi salatu wassalam thot: "Ed-dinun nasiha." Feja është këshill. Feja është këshill. Kulna liman, tham për kë është o i dërguari Allahu Xheleshanuhu? Për kë është o i dërguari Allahut feja këshill? Tha: "Lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li immatil muslimina wa ammatihim." Feja është këshill për Allahun, është këshill për librin e Allahut, është këshill për profetin alayhi salatu wassalam, është këshill për prisat dhe për dietarët e muslimanëve dhe është këshill gjithashtu edhe për të gjithë, për masat e gjera të besimtarëve. Për të gjithë është feja e këshill. Këshill për Allahun, që ta besosh Allahun Xheleshanu dhe që të qëndrosh tek besimi në Allahun, tek kufit që ka vendosur Allahu. Për librin e Allahut, që me librin e Allahut udhëheqësh jetën tënde, pra dhe ta bësh ndriçues dhe pishtar udhëzues për jetën tënde. Për profetin alayhi salatu wassalam, që ti të marrësh prej tij shembullin, ta dush me gjithë shpirtin dhe me gjithë zemër të dërguimin e Allahut, paqja e Zotit qof me të. E për besimtarët dhe prisit e besimtarëve ose për njerëzit e dishëm dhe të padishëm është këshill, pra sa të kesh mundësi me këshillu për mirë dhe për hajër. Gjithashtu thot profeti alayhi salatu wassalam: "Unsur akhaka zalimen aw madhluma." Ndihmoje vllain tënd, qoftë momentin kur ai bën padrejtësi, qoftë momentin kur i bëhet padrejtësi. Thon: "Ja Rasul Allah, o i dërguar i Allahut, mirë në momentin që dikujt i bëhet padrejtësi, ne ta ndihmojmë. Në momentin që dikujt i bëhet padrejtësi, ne po e ndihmojmë që ti kthehet drejtësia në vend dhe ti jepet haku. Por në momentin kur njeriu bën padrejtësi, si kuptohet ndihma, si ta kuptojmë, si ta ndihmojmë këtë lloj njeriu ose këtë vllain ton që bën padrejtësi?" Atëherë i thot profeti alayhi salatu wasalam: "Ta marrësh për dorë dhe ti flasësh dhe ta orientosh që të kthehet pra te që i dorë nga padrejtësia me lejen e Allahu Xheleshanuhu." Është detyrë për gjithë se cilin prej nesh, sa të kemi mundësi në të flasim për mirë dhe të udhëzojmë për tek e mira me lejen e Allahu Xheleshanuhu. Në një hadith vërtet tek Imam Buhariu nga Nu'man ibn Beshiri, transmeton profeti alayhi salatu wassalam një shembull shumë të bukur dhe na e tregon. Thotë:
shembulli i atyre që qëndrojnë në rrugën e Allahut dhe qëndrojnë kufit e Allahut, dhe shembulli atyre cilët nuk qëndrojnë në rrugën, në besimin dhe në kufit e Allahut Xheleshanuhu, është si shembulli i disa njerëzve që hipin në një anije. Disa vendosen në katin e sipërm, pra në bordin e anijes, ndërsa disa tjerë vendosen katin e poshtëm, në hambarin e anijes. E këta që janë poshtë thonë, pse duhet ne që t'i lodhim ata që janë sipër që t'na japin pak ujë me pikë kur i merretja? Ndërkohë që ne mund ta çajmë varkën, mund ta çajmë anijen këtu poshtë dhe na vjen ujë vetë dhe pim, as ato nuk i ngacmojmë, as ato nuk i lodhim dhe nuk i bezdisim, edhe ne kemi më kollaj, veprojmë vetë, bëhemi të zotët e vetes. E thot profeti alayhi salatu wassalam, sikur këta që janë sipër, që mendohet që këta janë ato të udhëzuarit, ti lejnë ato që janë poshtë që të çajnë anijen me mor ujin vet, atëherë thot do të umbysnin, thot të dyja palët do shkatroheshin, edhe ata që janë sipër edhe ata që janë poshtë. Prandaj vllai im, nëse të ka udhëzuar Allahu xheleshanu në fen e bukur dhe në fen e mirë dhe në fen e mrekullueshme, mos e maj vetëm për vete, jep edhe atyre cilët janë në katin e poshtëm tanijes, që të na mëshirojë Allahu xheleshanu të gjithëve dhe të na përfshi me mëshirën e tij i madhi Zot. Thot profeti alayhi salatu wassalam, la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhauna 'anil munkar aw la yushikanna Allahu an yab'ath 'alaykum 'iqaban minhu thumma tad'una fala yustajabu lakum. Ose do të ftoni për tek e mira dhe do të mundoheni të largoni njerëzit nga e keqja, ose për ndryshe pastaj juve thot ka shumë mundësi që t'ju zbresi Allahu Xheleshanu dënim, t'ju përfshi me dënim të gjithve, e pastaj do dalin më të mirët për jush, do t'i luten Allahu Xheleshanu që t'ju shpëtoj nga dënimi, por se nuk do t'ket përgjigje, nuk do t'ju përgjigjet Zoti lutjeve tuaja nëse është vendosur dhe nëse është vullosur dënimi për të gjithë ju. Thot Allahu Xheleshanu, wattaqu fitnatan la tusiban alladhina zalamu minkum khassa. Ka disa dënime që zbresen dhe janë gjithë përfshirëse. Nuk janë dënime vetëm për ata cilët kanë bërë padrejtësi dhe zullume, po janë për të gjithë njerëzit, sepse pati prej tyre që jetun me zullumqarët, pati prej tyre që jetun me ata cilët nuk e njohin Allahun, pati me ata prej tyre që jetun me ata cilët pra adhurun dikë tjetër përveç Allahut Xheleshanuhu, dhe një fjalë nuk ja thanë me edukat dhe me moral dhe me mirësjellje. Një ftesë nuk ja bën, pra, por se than, le të shofi ky punën e vet, un kam punën time. E kur zbret dënimi Allahu Xheleshanu, Zoti na ruajt, i përfshiu të gjithë me dënim, Allahu Xheleshanu na ruajt. Wa ma kana rabbuka muhlikal qura wa ahliha muslihun. Në Kur'anin famlar, thot i madhi Zot, e kurse si Allahu Xheleshanu nuk mund të jetë dënues dhe shkatrues i qytetërimeve, i popujve, për deri sa banorët e saj janë muslihun. Ka dy fjalë në arabisht, njëra është salihun dhe tjetra është muslihun. Salihun është që t'jesh i devotshëm dhe t'jesh i mirë dhe t'jesh adhurues dhe t'jesh i bindur ndaj Zotit për veten tënde, ndërsa muslihun, siç përmendet në jetë, është ai i cili të mirën nuk e mban vetëm për vete, por se mundohet që t'ja tregojë edhe të tjerëve, të përmirësojë vetveten e tij, por të përmirësojë edhe të tjerët. E Allahu Xheleshanu na premton neve dhe na thot, kur nuk do të ketë dënim prej Allahut Xheleshanu për një popull, për deri sa ky popull kanë në mes vete njërës janë përmisuar. Ta im, motra ime, që ta ftosh dikë në fene Allahut Xheleshanu hu, që ta ftosh për në besim, e para fare është që duhet këtë gjë ta dush me gjithë shpirt për vete, ti përkushtohesh asaj tërësisht me gjithë shpirt, me gjithë qenien tënde dhe ekzistencën tënde. Çdo qelizë e trupit tënd duhet ta doje atë për cilën fton. Duhet ta dush Allahun me gjithë shpirt, duhet ta dush profetin alayhi salatu wassalam me gjithë shpirt, duhet ta dush të vërtetën, duhet ta dush pra Kur'anin famlart. Duhet i dush gjithçka që na ka ardhur prej Allahut Xheleshanu dhe gjithçka që na ka ardhur prej profetit ton dashur, se edhe ai flet prej Allahut Xheleshanu, jo prej dikujt tjetër. I madhi Zot në Kur'anin famlart
ne na mëson se kjo është feja e veprave dhe jo feja e fjalëve. E te murune nase bilbirri o te nseune e mfuse ku muentum të t'lun el kitab. E felata akilun, a më zval, juve, po i urdhroni njerëzit dhe po i ftoni njerëzit për të ke mira dhe kini haru vetë vetët e juja. Tjetri t'i thu me bo diçka, ndërsa për vete e kelon mazdore. Tjetri ne fton për diçka të mirë dhe tje vete ne kelon mazdore. Je duke u shqetsu për tjerët, familjen të atë e kelon mazdore. Je duke u bo merak se thu i shala të mirën, t'ja jap këti vlajt tim dhe du të mirën për vlajt tim, ndërkoj që kjo është hipokrizi se se ke dash akoma për vetën të atë. Thotë Allahu Gjeleshanu në Kuranin famlar, lime të kulun e malat e falun, pse e thoni ate që se veproni për vetën e juj akoma, akoma se kini vepru për vetën e juj, e ti dele dhe fton tjerët pra dhe i bot tjerëve si profesor dhe si i devoqëm Zotin Arujt. Ruajtja nga mëkati dhe nga dhe veprimi e obligimeve me gjithë shpirt të zbukuron pamjen. Ajo të shndrit fytyrën dhe të falë nur dritë në paraqitjen tënde të cilën ta jep dhe ta dhuron Allahu Gjeleshanuhu. Po të shikosh, profeti alejhi salatu e selam i dërguar i Allahut ishte njeriu i cili shëndriste fytyra e ti, që në momentin që ai paraqite i dikujt e kishte bë dawën, e kishte bë thirrjen e tij me paraqitjen e tij përpara se ta bote me fjalën. E do të shohësh se si njerëzit kur e shifshin Resulullahin sallallahu alaihi wasallam, paqja e Zotit qof me të, e shifnin në fytyrë dhe ai i cili e kishte zemrën e pastër dhe të lirë, e kuptonte që ky është njeriu i drejtë, njeriu i fishëm, njeriu që nuk gënjen. Abdullah ibn Selam, kur vjen profeti alayhi salatu wassalam Medinë, ishte njëri i dishëm. Dite nga shpalljet e mëparshme, dite nga librat që i kishte pas zbrit Zoti Xheleshanu, ishte dietar i fesë hebreje, i fesë shifute, dhe thot, po vjen ky person që thot jam Resulullah. E Allahu Xheleshanu thot, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Ata cilët neve i falem librin i zbritëm, pra librin për para jush, qifutët edhe krishterët, e njohin të dërguarin e Allahut për shenjat, si pas shenjave dhe si pas cilësimeve dhe përshkrimeve që janë vënë në librat e më parshëm për ardhjen e këtij profetit madh, më mirë se që njohin fëmijët e tyre, ose si që njohin fëmijët e tyre. Imagino, e kishin të qartë, të shpallur në librat e mëparshme shenjat, cilësit dhe virtytet e këtij profeti të madh. Dhe ky njeri i dishëm i dinte shenjat dhe thot, shkoj ta shoh. Thot, sapo e pash në fytyrën e tij, e kuptova që ky njeri nuk është mashtrues. Allahu Akbar. Sapo e pash në fytyrën e tij, e kuptova që ky njeri nuk është hileqar. Nuk ka dalë për kauzën e tij, po ka dalë për një kauzë shumë madhe, besimin në Zot dhe për hatër të Allahut Xheleshanu. A keni pasë çfarë thon profetët e Allahut në Kur'anin famlar? Shikoj të gjithë historitë. Wa ya qaumi la as'alukum 'alayhi ajra. O populli im, neve ju thrasim ju për në rrugën edhe për në besimin e Allahut dhe nuk dum as pozicionin, nuk dum as pasurinë këmbim të kësaj. Është shumë e vogël dush pasurie dhe dush interesa materiale në këmbim thirrjes që bën për rrugën e Allahut Xheleshanu. Gjithat shpërblim të madh që të shpërblen Zoti, ta këmbesh me diçka materiale sa do qoftë ajo, është humbja më e madhe. Ndërkohë që Zoti thotë udhëzohet dikush në rrugën tënde, pra në rrugën e Zotit, edhe të bëhesh ti shkakësh më e mirë për ty sesa gjithë dynjaja edhe çfarë kante. Vllai im edhe motra ime, është shpërblim shumë i madh që ti të udhëzosh në rrugën e Zotit. Por që të udhëzosh në rrugën e Allahut Xheleshanuhu, e para duhet të jesh i kujdesshëm se kjo nuk është çështje rrëmuj, nuk është çështje hajde dali ça dali dhe shkoj ku të shkoj. Kjo është çështje e cila ka nevojë për kujdesje. Kjo është çështje e cila ka rregullat edhe ka parimet e veta, do planifikim, do mendim, do mençuri, do ulësi, siç thot Allahu Xheleshanu në Kur'anin famlar, ud'u ila sabili rabbika bil hikmeti wal maw'izati al hasana. Thirr për në rrugën e Zotit tënd me urësi dhe me fjalën e mirë dhe të bukur. Jo duke thirr, duke i shajt njerëzit e duke i thon njerëzve sikur çka kanë, e duke i bën njerëzit që më shumë largohen se sa afrohen.
pamjen ta të paracitjen tënde. Mundohu që të rush nurin që të falë Allahu Gjeleshanuhu, nëse nuk je vetë shembul, nëse nuk je vetë praktikuesi mirë të kajo që vepron, nëse nuk je bon shembulin e mirë pra aty të komuniteti ku jeton, shive vetën tatë, a kanë njerëzit knajsi me punu me ty, a kanë njerëzit knajsi me bashkëbizedu me ty, a kanë njerëzit pra knajsi që të ndajnë shoqëri me ty, apo je njeri që njerëzit kur kaloti morën një rrugë tjetër, je njeri që kur ti flet asnjë nuk një gjën, edhe qovin qo ky i marum. Feja e Allahut edhe shembulli i profetit alejhi salatu e selam ishte tjetër gjë, vllajim edhe motra ime. Dikush prej sahabëve të profetit alejhi salatu e selam thot, një natë thot, e pash fytyrën e Resulullahit, e dërguarit Allahut, paqja e Zotit tim qof me të. Dhe si që isha ullur, thot, ngrita kokën, thot, ngrita shikimin dhe pash fytyrën e profetit alejhi salatu e selam për para meje. Dhe ishte fytyra e dërgumit Allahut dhe ishte edhe hëna në qel, thot, të dyja, thot, i shikoja. Pasha Zotin, thot, pasha Allahun e madh, betohem në Allahun, se fytyra e Resulullahit ishte më bukur dhe më është ndryshme se hëna e plot. Ebu Bekri, radiallahu anhu, Zoti qofti knaqur me të. Një ditë, thot, ktheheshim nga beteja me dërguarin e Allahut, dhe na kishte marrë etja ecnim, thot, dhe etja shtohej, deri sa vjen dikush dhe na sjell një enë me qumësht. Dhe i them, pio i dërguar i Allahut dhe shuaj e etjen. Thot, wallahi, thot, pasha Zotin, piu profeti alejhi salatu e selam, pinte i dërguar i Allahut dhe mua më shuaj etja. Nuk e thash gabim. Piu i dërguar i Allahut dhe Ebu Bekrit ju shujt e etja, derisa ju shujt e etja profetit alejhi salatu e selam, unë nuk isha nevoj me pima. Ç'është kjo dashuri për profetin alejhi salatu e selam? Ç'është kjo dashuri për fenë e Zotit? Ç'është kjo dashuri për besimin? Vëllezër të nderuam, po qëse nuk e don atë për cilën thërret, atëherë je i destinuar që të dështosh në kauzën tënde Zotin harujt. Duhet ta dush me shpirt e ta dush me gjithë zemër. Ndërsa në një rast tjetër ka ndodhur që dikush prej sahabëve të profetit alejhi salatu selam, prej shokëve të profetit, ishte një person i cili i shërbetet të dërgumit Allahut, dhe një ditë vënohet profeti Allahut në disa punë dhe çështje që kishte preokupime për gjithë hallet dhe problemet e besimtarve. Dhe në momentin që kthehet në darkë mbanesën e tij, e shikon profetin alayhi salatu wassalam dhe i thot: "E u hashtani ja Rasul Allah, a kshum le vetëm i dërgumi Allahut?" Dhe filloi të qaj. Dhe filloi të qaj, ishte burr, nuk ishte fëmijë. Ishte burr, nuk ishte fëmijë. E u hashtë një ja Resul Allah, më le vetëm i dërgumi Allahut, dhe filloj të qaj dhe u largu, i thot profeti alejhi salatu selam, për këtë çështje që a thot, po qanë thot se të lash vetëm sot gjithë ditën, jo i dërgumi Allahut, jo thot. Imagino ishte bo pjesë besimi dhe dashuria për profetin alejhi salatu selam në jetën e tyre, sa që vllajime dhe motrajime nuk mund të rinin do të asë një moment të jetës, pra pa e ndjerë prezencën e profetit alejhi salatu selam, pa e ndjerë prezencën e besimi dhe dashuris për Allahun zemrën e tyre. Atëheri thot, jo i dërguar i Allahut, por se thot, kur mungove sot, unë djeva bosh në zemrën dhe në shpirtin tim, e ajo që ma lodhi dhe ma mundoj edhe më shumë shpirtin dhe më trishtoj ishte se kujtova ditën që do të dalim për para Allahut Gjeleshanhu. Thash, në këtë dynja, në këtë botë sa ti e më gjallë, këtu e kam profetin alejhi salatu selam, një ditë shkon, vënohet, po vjen prap. Ndërsa kur dalim para Zotit jam i sigur të i dërgumi Allahut se ti ke pozitën më të lartë e ka Allahu, e në nuk e kemi pozitën tënde në gjenetet e larta. E si do t'ja vej, si do t'i vej halli o i dërgumi Allahut që ti do jesh diku tjetër dhe unë do jem diku tjetër? Si do t'jem unë pa ty, si mund të ri unë pa ty o i dërgumi Allahut? E Allahut Gjeleshanuhu zbret një ajet ku thot, wa men yuti illaha wa rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was siddiqin
والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Ata cilët i binden Allahu dhe i binden profetit alayhi salatu wassalam, ato do të jenë me njerëzit më të mirë, do të jenë me profetët e Zotit, do të jenë me njerëzit e sinqertë, me dëshmorët, me njerëzit e devotshëm. Wa hasuna ulaika rafiqa, dhe ky është grupi më i mirë cilin do t'i nderoj Allahu xhaleshanu. Po ti bindesh Zotit dhe profetit, do të jesh me profetët e Allahut, me njerëzit e mirë dhe të devotshëm. Dhe një ngjarje tjetër e cila ka ndodhur po prap në një prej betejeve, në betejën e Uhudit, kur profeti alayhi salatu wassalam rreshtonte rreshta dhe dy ushtrit ishin përballë njëra tjetrës. Imagjinoni emocionin, imagjinoni emocionin dhe ngarkesën që kishin të dyja krahët pra. Dhe profeti alayhi salatu wassalam duke i thënë besimtarëve, drejtoni rreshtat se Allahu xhaleshanu i pëlqen rreshtat e drejtë. Edhe në betejë, jo më në namaz, do shohësh njerëz edhe në namaz rrin shtrema shtrema, drejtohu para Allahu xhaleshanu. Atëherë shef dikë prej njerëzve, prej sahabëve, i cili ishte shtrembër pranë saf. E profeti alayhi salatu wasalam nxjerr atë miswakun, atë shkopin me cilin kanë pastruar dhëmbët dhe është e pëlqyeshme të pastrohen dhëmbët, dhe e shtyn në barkun e tij, domethënë e shtyn këtë person që drejtohet, mbasi i foli disa herë. Atëherë i thotë: "E uxhatani ya rasulullah." O i dërguari i Allahut, më dhe dhimbje, mbone me dhimbje, thotë, mbark, thotë. E unë thotë, nuk mundem, thotë, ta lej kështu këtë çështje. Imaginos, rreshta duke u rreshtu, betejë duke nis, ky i thotë profetit alayhi salatu wassalam, prit prek me me shkop të barku, i thotë pra që ti më bëre mu me dhimbje i dërguri Allahut. Atëherë profeti alayhi salatu wassalam u shkëput nga betejë dhe i thotë këti personi, atëherë e thot, një të ngrit robën e ti dhe nëzori barkun e ti të bekuar profeti alayhi salatu wassalam, dhe i thot, mere hakun, thot, imagino do shkoshin betej, i dërgumi Allahut edhe për gjonë më të vogël nuk do me ngel peng, edhe nuk don që ti hyn hak dikujt, vetëm e i të prekme, ndërsa sot ka njerës që gjuhët e tyre nuk pushojnë, dora dhe këmba e tyre nuk pushon, pa drejtësia e tyre ka shkel në çdo vend, me besimtare, me pabesimtare, zullumet vazhdojnë, e nuk dun me ditë. E i dërgumi Allahut, me gjithë se në moment shumë kritik, nuk do me ngel penke njerëzit, sepse është dita e madhe që do dalin para Allahut xhaleshanuhu. Vllai im, kujdes me dorën, mos e bë pa drejtësi ndaj një muslimani ose ndaj dikujt tjetër, kujdo kushdo qoftë ai. Kujdes me gjuhën tënde, mos e xhvish ndaj muslimanëve ose kushdo tjetër qoftë ai. Kujdes me ato që thuam, me ato që vepron. Kujdes mos i merr pasurinë pa drejtësisht dikujt tjetër. Mos i prek nderin edhe gjakun dikujt tjetër, se hesapin do ta kesh shumë të rëndë ke Allahu xhelle xhelalu, nëse nuk të fali madhi Zoti dhe nëse nuk ta bën halal tjetri. Atëherë me të nxjerr barkun ky person, çfarë bëri? U shlu direkt edhe ja puthi profetit alayhi salatu wassalam barkun. Si mund të paramendote që ti marri hak dërgumin të Allahut? I thot, ja Resul Allah, kjo ishte edhe qëllimi im, se e shof në hadhe ljom jom shahada, e shof që në këtë dit ma një shpirti që do jetë dit dëshmor, do bim dëshmor, do jetë dit shahidliku, do ketë martir në këtë dit, do ketë dëshmor. E desha që gjëja e fundit prej kësaj jete, lëkura ime të prekte lëkurën tënde, ja Resul Allah, e dali qetë para Allahu xhelle xhelaluhu. E lusë të madhin Zot në ashtojnë e dashurin për Allahun dhe për profetin e ti. Amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqina, wal udwana illa ala dhalimin, wa nusalli wa nusallimu ala Resulil Amin, nabina Muhammedin, wa ala alihi wa sahbi e gjmain, emma ba'd. A i cili fton për në rrugën e Allahu Gjeleshanu, leta di se është duke bërë gjën më të mirë dhe më të bukur, gjën më të ndershme dhe më të fishme, sepse ky është edhe misioni i profetve të Allahu Gjeleshanu, njerëzit që Zoti më stepër mi i deshi, profetet e Allahu, kjo ishte rruga e tyre, kjo ishte edhe misioni i tyre, kjo ishte edhe prekupimi i tyre, thirrja për në rrugën e Zotit tëndë, për në besimin në Allahun Gjelle Gjelaluhu. Prandaj vllajim, ki kujdes, nëse ta ka bërë Allahu Gjeleshanu mbar që ti të bësh një adhurim ose të beshosh Zotin e drejt, mos i përçmo tjerët, mos i përçmo tjerët dhe mos i shif tjerët me syrin e përçmimit dhe nënçmimit, sepse nuk e di se kush është më i mirë tek Allahu Gjeleshanu. Një dit
si që thot profeti alejhi salatu e selam, ishin dy vet. Ishin dy vet. Një dit njëri e këshillon të vlajin e ti, cili nuk ndahe nga mëkatet dhe nga të këshijat, dhe i thoshte, shiko, mos e bëj, mos e bëj, kthehu, mos e bëj, leje këtë, është dëmshme, e mërzit Allahu xhaleshanu, kujdes me këtë, kthehu vllajim, hiq dorë, se s'ka për ta bërë, Allahu xhaleshanu marr me mëkatet dhe me të këqija. Ai i thoshte, e di që është gabim, po Zoti më fal, nuk kam forcë që ta lej. Atëherë vjen një moment që ky këshilluesi i thot, wallahi la yaghfirullahu lak. Për Zotin s'ka për të të falë Allahu xhaleshanu. Për Zotin do hysh në xhehenem. Për Zotin jeni humbje. Për Zotin kështu, për Zotin ashtu. E Allahu xhaleshanu thot profeti alayhi salatu wassalam në hadith të vërtet, i mori të dy këto përpara ti mbas vdekjes dhe i paraqiti. Dhe i thot këtij të parit, pra që këshillote, kush je ti që flet me kompetencat e Allahu xhaleshanu dhe merr përsipër atë që i takon vetëm të Madhit Zot? Thot, këtë tjetrin, thot, e kam falë, ndërsa ty, thot, nuk të falë kur ti e i dënum xhehenem Zotin arujt. Tregohet se në kohën e Isait, profetit Isa, alehi selam, paqja e Zotit qofë me të. Një ditë tek ecte profeti i Zotit me një shokun e ti, shoqëruesin e ti, besimtarin e ti, Hawari, kalojnë pranë një kështjele, një fortese. Aty në fortese ishte një njeri zullumqar, i cili vetëm keq kishte bo, si që themi neve hajdut, që grapiste karvanet, vriste, priste, imoraliteti, pisliqit, zullumet, gjitha. Vetëm harom kishte bo një jetë. E për një moment kur ishte mbi bedenat e fortesës, në muret e fortesës, e shikon, edhe për një moment reflekton me vetën e ti, ja hap Allahu zemrën dhe i thot, vetë vetës, oh, vetja ime thot, deri kur do vazhdosh kështu? Ky është profeti i Zotit që po hecën e ka ndëruar i Madhi Zot, dhe ky është shoku i tij që ju ka përkushtuar profetit Allahut, i ka ndëruar Zotit të dy. Po ti me mëkate kush je? Dhe në këtë moment i thyet zemra dhe shpirti dhe zbret nga muret e kështjellës dhe thot, un jam thot mëkatar dhe gjinofçar. Un nuk e meritoj të ri pranë këtyre dhe hecte pas tyre. Ata hecnin përpara dhe ky hecte pas. Shoku i Isait alayhis salam, besimtari, për një moment kur e shef thot, ç'është ky qen që na vjen nga pas? Kështu tregohet, ç'është ky qen që na vjen nga pas, ky zullumqar, ky pisanjos? Atëherë Allahu xhaleshanu i shpall Isait alayhis salam dhe i thot, thuaj të dyve ta nisin nga e para. Ati mëkatarit ja fala të gjithë mëkatet për përkushtimin dhe për pendimin. Dhe le ta nisin nga e para, është zero nga gjithë këqia tek Allahu xhaleshanhu, është zero, është i bardh. E ndërsa ky tjetri thot, ja fshiva të gjithë veprat e mira për shkak të mendjemasisë, të vetpëlqimit dhe për çmimit tjetrit, dhe le ta nisin nga e para, deri më sot çka ka ponu ju ka bot zero, Zoti na ruaj. Dhe unë mbyll hutben time me lejen e Allahu xhaleshanhu, e mbyll me profetin e mëshirës, me Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Vëllezër të nderuar, ai ishte profeti i faljes, ai ishte profeti i mëshirës. Siç thot Allahu xhaleshanu në Kur'anin famlart, thot, ne të dërguam ty o Muhammed mëshirë për mbar botrat. Atëherë vllajim, kujto vetëm një rast se njerëzit sot dun me abuzu me islamin, me fen. Dikush merr një ajet që ka zbrit në një betejë dhe do me von praktik një jetën e përdiqme. Dikush merr një hadith që ka kontekstin e vet dhe ka kuptimin e vet dhe do me praktiku vet tek pull. Dhe ata cilët e kanë marrë në qaf më shumë, pra thirrjen islame kanë qenë ignorantët. Ata cilët dun me lexu i gjot vogël e shkëpusin si që i pëlqe, dhe dun me jam sut tjerve ashtu si që i leverdis aty në ose si që kuptojnë me menjen e vetë ngusht. Ndërsa ata cilët janë njërës dishëm djetarët e islamit, për një qështje caktu me imbledhin gjithë tekstet dhe argumentet dhe dalin pra me esencën e atyre argumenteve dhe jo atë regojnë njërës dhe jo japin pra atë të qartë dhe të bukur dhe të mrekullushme. Imagjino dikush thote janë 7 ajete në Kur'an që nxisin për luftë me i vrarë njerëzit, Allahu na ruaj. Po mirë, po për çka kanë zbrit të ajete, në qëfar kohë dhe në qëfar konteksti kanë zbrit të ajete, ndërsa unë i them këtyre njerëzve, e janë i të shofim momentin, një nga momentet e fundit të shpalljes islame, kur profeti alayhi salatu wassalam hyri në çlirimin e Mekës, kishte me vete 10.000 ushtar, pra ushtri me 10.000 vetë,
dhe ai qëndron aty përpara të gjithë popullit dhe thoshte men dehale dare Ebi Sufjan fe hua amin. Ai i cili hyn në banesën e Ebu Sufjanit që ishte paria e Mekës është i qetë dhe do të jetë i sigurt. Ai që hyn banesën e tij është i sigurt. Nuk ishin bë musliman akoma njerëzit. S'kishin pranuar fenë Allahut akoma. Dhe deri kur i vinë të gjithë dërzum dhe i thotë, çfarë mendoni se do të bëj unë me ju? Çfarë mendoni ju? Kishte 10,000 vetë ushtri dhe mund t'i sakatote të gjithë, mund t'i prete, mund t'i vriste. Kur ka ndodhur shirimi i Mekës? Ka ndodhur pothuajse në periudhën e fundit para se me vdek profeti alayhi salatu selam me pak kohë. Para se me ndrujë jetë dhe me shku ke Allahu. Atëherë i thotë shkoni se ju kam falë që të gjithë. As nuk i tha boni musliman me zorë shpejt. As nuk i tha dërzoj unë i mërë Allahut shpejt mërë. Ku do shkoni juve se i kjeni të rethum nga gjitha anët? Absolutisht. I fali për hatër të Allahut Gjeleshanu. E këto njerëz ishin ato cilët e kishin luftu. Këto njerëz ishin ato cilët e kishin përndjek dhe e persekutu. Këto njerëz ishin ato cilët me gjithë shpirt doshin me amor pasurinë dhe me zhduk nga faqa dhe otë sa e sa herë janë mundu me e bo. A i fali se ishte profeti i mëshirës. Këto janë argumentet vllajim dhe këto janë tekstet e qarta të fejës tonë të bukur dhe të mrekullueshme. E lusë të madhin Zot na fali dhe të na mëshiroj. E lusë Allahun Gjeleshanuhu që neve të na udhëzoj gjithmonë më shumë për tek më e mira. O Zoti ynë, ty të lutemi, shëroj ata cilët janë smur prej muslimanëve. O Zoti ynë, ty të lutemi, ti je dëgjuesi, ti je shikuesi, ti je pranuesi i lutjeve Allah, ti je ai i cili e ke thënë vetë si pas asaj që na tregoi profeti alayhi salatu wassalam, se ty nga fisnikria dhe bujaria jote dhe vjen turp që robi jot kur të lutet ja kthesh duart bosh ati. O Zot, lutem jo Allah, na i zgjidh në hallet e kësaj jete dhe hallet e jetës tjetër. O Allah, ty të lutemi ata cilët kanë borxhe ndihmojnë që dalin nga borxhet. O Allah, ty të lutemi o Zot, na shtosh bereqetin edhe mirësinë këtë jetë dhe në jetën tjetër. O Zot, na shto besimin dhe devotshmërinë. O Allah, ditën që do të dalim përpara teje, mos na fiket nuri i fytyrës dhe o Zot mos na nxjien fytyrat. O Zot, ditën që do të kemi nevojë më së tepërmi për stabilitet, stabilizoj këmbët dhe pulpat tona. O Allah, ty të lutemi o Zot, ditën që do të qëndrojmë përpara teje të jetë dita më e mirë për ne. O Zot, kur dalim përpara teje, na trajto me mëshirën tënde dhe jo me drejtsinë tënde, sa atë që e mëshirove ti hiku, shpëtoi dhe u begatua. O Zoti ynë, ty të lutemi o Allah, na fal ne. Fali prindit tanë, fali të gjithë besimtarët edhe besimtarët. Amin. Inna Allahi e murubin adni wal ihsani wa ita idhil kurba wa janhani il fahshaju wal munkeri wal bagh. Ja idhu kum lalle kum të dhe kerun wa akimi salat. Zoti është problem. La ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.